Vetëm gjatë ditës e gjeshme dhe sot disa herë janë përsëritur kërkesat e diplomatëve për reforma në media, pastrim të listës dhe ndarje të interesave të partisë politike nga pushteti. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Shkup, Ivo Oraf, së bashku me ambasadorin e Holandës, Wouter Plop, komgulin për reforma, ndërsa dhe ministri i Britanisë së Madhe për Evropën, David Lidington, e cilëson 5 qershorin si datë e shërimit të plakëve për vendin, pasi që sipas tij, Maqedonia është në një krizë politike. Ambasadoria Gjermane në Shkup, Kristin Althozer, ka theksuar se zgjedhjet nuk nënkuptojnë fundin e një procesi. Njohësit e situatës në vend, deklaratat e fundit të ndërkombëtarëve i shikojnë si qërtuese ndaj politikanëve, ndërsa vendimi që irritoi më së shumti ndërkombëtarët ton analistët është vendimi që solli gjykata kushtetuese për faljen e kryerësve të veprave të ndryshme penale. Supozoj që vendimi i fundit i gjykatës kushtetuese për abrogimin e disa dispozitave të ligjit për falje ka qenë pika e fundit që ka kriju dëshpërimin e faktorit ndërkombëtar për gjendjen në Maqedoni. Me gjithë, faktori ndërkombëtar po bindet dal nga dal se klasa politike në Republikën e Maqedonisë nuk ka vullnetin, nuk ka kapacitetin, nuk ka gatishmërinë që të përmbush obligimet e marra në ndërmjetësimin e faktorit ndërkombëtar dhe se është e qartë që me këtë nivel të dialogu që faktori ndërkombëtar ka me përfaqësues politik të Republikës Maqedonisë, Maqedonia nuk mund del nga kjo krizë. Komuniteti ndërkombëtar nuk mund të jetë përherë kujdestar për legitimitetin ose mos legitimitetin e vendimeve të cilët kanë të bëjnë me fatin ton, me jetën ton, me politikën ton, fatin të cilën e sjellin edhe politikanët. Faktori ndërkombëtar, posaçërisht ai BE-s, gjithnjë më tepër është duke rritur zërin qërtues dhe kërcënues ndaj politikave në Republikën e Maqedonisë. Posaçërisht është brengosës fakti që gjykata kushtetuese me intervenimin e saj të fundit suspendon komplet sistemin e drejtësisë dhe gjyqësisë në Maqedoni, ku reagimet ishin të ashpra si nga ambasada e Amerikës, po ashtu edhe nga BE. Analistët shprehen pesimist për ndaljen nga kriza politike që ka kapluar Maqedoninë. Sipas tyre, kriza nuk mund të shmanget më njëherë pas përfundimit të zgjedhjeve.